Agenci. Samiti fillimisht ishte projektuar për të mbajtur një javë para zgjedhjeve. Por ka qenë një lloj kundërshtie jone dhe ankimi që ne kemi bërë nëpërmjet Partive Popullore Europiane, ku pjesa më e madhe e drejtuesve të shteteve të Bashkimit Evropian janë antarë të EPP-ve. Dhe nëpërmjet kundërshtisë së tyre, kjo u shty me një javë. Pra, Edi Rama me miqtë e tij në Bruksel kishte punuar që kjo të mbahej një javë para zgjedhjeve. Dhe normalisht do të kishte ndikimin e vet edhe në zgjedhje. Gjithashtu do doja të shtoja përveç në samitet të ngjashme të mëparshme që janë mbajtur në vende të tjera, qeveritë që kanë organizuar këto samite, jo vetëm kanë përfshirë opozitën, por kanë përfshirë edhe shoqërinë civile, kurse Edi Rama ka qenë one man show që e ka organizuar i vetëm, edhe pa përfaqësinë e partisë tij dhe apo të qeverisë së tij. Si ishte ASPS-s domethënë. ASPS ishte thjesht atit individi Edi Ramës, pra kryeministrit, siç kishte edhe sloganin e vetë zgjedhor, me fjalë që kjo integrimi bëhet vetëm nëpërmjet Edi Ramës dhe as kujt tjetër. Gjithashtu do doja të shtoja që se ne harrojmë faktin, ne bisedojmë këtu për aspektin mikro, por në makro, çfarë arriti ky samit për Europën, Genci e preku pak. Po në të njëjtën kohë, në fundjavën e kaluar, presidenti amerikan po bënte një vizitë disa ditore në lindjen e mesme. Atë u arritën shumë, që këtu ndoshta është diskutuar edhe nëpërmjet medias, është diskutuar pak. U arritën shumë marrëveshje tregtare, por edhe marrëveshje në lidhje me sigurinë kombëtare. Takimi i presidentit amerikan që pati me presidentin e ri të Sirisë, u arrit një marrëveshje shumë e rëndësishme në lidhje me luftën ndaj terrorizmit. Presidenti Trump u largua fundjavën e kaluar nga lindja e mesme me marrëveshje mbi 4 trilion dollar investime. Kapet dhe një avion falas. Kurse ajo është minimumi, po 4 trilion dollar investime që duke u bashkangjitur dhe shumës tjetër që ai ka dyfishoi ekonominë amerikane praktikisht. Pra ka arritur nga 20 janari deri më sot rreth 10 trilion dollar investime, ku shumica do shkojnë në atë që quhet revolucioni industrial i rrallës, pra inteligjenca artificiale. A u diskutu nga liderët e Bashkimit Evropian, nga liderët europian, patin ndonjë iniciativë në lidhje me këtë garën e rëndësishme që askush nuk po bisedon, që është inteligjenca artificiale, që është revolucioni industrial i rrallës? Në Europë nuk u diskutua, në Tiranë nuk u diskutua, patin një marrëveshje ndërmjet Macronit dhe Edi Ramës tek qendra Tuma, në lidhje me investime pak qindra mijëra euro apo pak miliona euro në lidhje me inovacionin dhe teknologjinë, ndërkohë që nga krau tjetër diskutohet për triliona dollar investime. Europa e ka humbur këtë garë. Gjithashtu u diskutua pati një bisedë, pra kjo platformë samiti pati si një platformë pati rëndësinë e diskutimit edhe për sigurinë kombëtare dhe sigurinë rajonale dhe sigurinë e vetë kontinentit evropian, ku u diskutuar për Ukrainën. U mlodhën liderët evropian dhe morën telefon presidentin amerikan për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi. Ne kuptova se çfarë prodhoi realisht Burimi. Jo, kjo është pak a shumë pas pari. Opozita mund ta kishte shfrytzuar më mirë qoftë edhe gjatë momentit të protestës. Ishte komplet e traumatizuar nga maskara elektorale. Mund të përgatimin. Vetëm në Shqipëri, po shikoni. Shumë pak e di për shembull që para 2 vitesh ky samit u mbajt në Moldavi. Moldavia është si Shqipëria. Kjo për korrupsion. Ka ca gjëra çik më mirë Moldavi. Si Shqipëria është, kjo për korrupsion, qoftë si bashkull që kërkon dhe ajo spion të hyjë në BE. Kush foli për samitin e CPS në KPS në Shqip, në Moldavi? Kush e mban? Dhe Shqipëria, kush e mbaj mend? Nuk kanë pikën e vlerës. Dhe pikërisht nga që nuk prodhoi asgjë në lidhje me Rusisë, nuk do jam akoma në linjë sepse edhe një lutë jeni në linjë Burimi, por tani kam përshtypjen se do t'i japim pak kohë mikut ton nga Franca, Burimi ton nga Franca. Po Burimi, shoqë i rikthyer. Po. Thoja që pikërisht nga që do shtoj ky samit të prodhonte diçka në aspektin sigurisë për të